39.4. Si kem keqe? Varet me për krahasor. Me vetën për fajn. Sot do bëjmë një arm workout brutal bashkë me Brikenin, do bëjmë 4 shtrime biceps, 4 shtrime triceps, të gjitha të kombinuara në superset me njëra tjetrën. Setet dhe përsëritjet do t'i keni poshtë. Provojeni edhe ju dhe më thoni se si ju duket. Qëndroni deri në fund për ca gallate dhe mos harroni të bëni subscribe. Po më zemë. Se këtu bë më zemë. Sa? 21. Ah, it's like the size of my leg, so. Really? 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 My legs. Oh.